Të mërkurën do të thirët seansa për interpelancën dhe i zëvencë kryeministrit të qështjeve europiane Nikola Dimitrov. Nisma e opozitës Macedona se vëmëro do pëmëne dhe e majta. Vjen në rend të dite pas gati dy muaj zvaritje dhe balafakimi të puteteve me rend ditet të mbingarkuar. Opozita propozon dhe dy interpelancat të tjera, njërën dhe i zëvencë kryeministrit për luft kunder korupcionit, luft që Nikolovski dhe tjetërën dhe ministrit të drejtësis Bojan Marisic. Si pas opoz Interpelanca ndaj Nikolovskit ka përbaz indeksin e dobet të vendit në listën e luftës kundër korupcionit, ndërsa interpelanca ndaj Maricic ka përbaz neglijenzën e ti në rastin Javna Soba. Ne jemi shumë buliral i një shiverie në të cilën ka minister me përgjesit të veçant që të luftoj me korupcionin, por në këtë rast, kur jemi në vëndin e njëshin e një mbëdjet, formimi një ministrijet të tijlë për mua në kupton iluzion institucional. Një ministrë i drecis, i cili citon ligjet, mendimet e Komisionit të Venecias, për unë edhe për këtë mendoj se bëjt fjalë për iluzion juridik, tha Gordana Siljanovska, deputete vëmëro dhe pëmënës. Nga shumica parlamentare thonë se ministrat e qeverisë të tyre gëzojnë besimin e pushtetit dhe se interpelancat e propozuara nga opozita nuk kanë bas. Vëmëro të pëmëne po vazhdon të ngulfate në ide të munguarat të saja në dëshpërimin e saj. Gjithka që bën kjo parti në kuvënd është destruktive, blokat dhe pengese punës të kuvëndit. Kur nuk mund të shpërndaj lajme të reme, vëmëro të pëmëne e qëllë interpelancat të pabazan dhe ministrave, theksoj Snezhana Kaleska. Opozita Shqiptare, Alianca për Shqiptarët Alternativa, thonë se mbështesin nismë për interpelancën da i cili do minister të kësaj qeverie apo kryeministri.